Thamë Allah së të ndërshëm që nëse ka ujë dhe ka gurë, a është kusht me, do thotë, me ujë më pastru me martaret, nuk ka kusht. Nuk është kusht, pa tjetër të kete ujë. Nuk ka kusht. Por mujsh me gurë, se pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, në kam sunë me martaret me gurë. Nëse merë me gurë, të sikur dhe, ja ke pa tjetër me ujë të martaret. Jo. Se pejgamberi sallallahu nuk ka thonë që vetëm se me ujë e kjetër, por Krishtu pejgamberi në kam su që ne mu pastruhe pas kryrjes së nevojës. Thot Shukairi, nëse dikush thot që nuk ban, a kupton, përveç se me ujë me marr taret, s'ban me gur, thot atë duhet me thon atij me kërku, me bë tobe, me kërku falje te Allahu subhanahu wa taala. Pse se pejgamberi sa në hadithin që na transmeton Aisha, thot nëse shkon dikush prej jush ta krin nevojën e madhe, thot dhe leti marrë, do thot ne pastrohet me tre gur. Fa inna tujza anhu, për shkak se këto i mjaftojnë. Kjo është mendimi i shumë ulemanëve. Pashtu o vëllezër të ndershëm, që cekë më herë që nuk lejohet me kocë apo me bagla me marë taret.